do të flasim për shtatorën e cila është prerurë 30 gusht në Horta e Breshëve. Shtatorja e realizuar nga skulptori i njohur kosovar Gzim Muriqi. Shtatorja është e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, cilën me zotin Muriqi kemi folë para se të nisej në Itali. Për emocionet e ti, gjithashtu ai ka qenë tashmë në Itali dhe kanë bërë prerurimin e kësaj shtatore. Në mesin e shumë figurave shtetërore nga Kosova, Shqipëria e Italia, ne përmes një lidhje direkte kemi vetë skulptorin që do të flasim për gjitha emocionet me të dhe qysh ka shku gjithë prerurimi i kësaj shtatore. Mirëmëngjesi, zotri Muriqi. Mirëmëngjesi. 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 Si jeni? Mirë jemi. Mirë jemi, shumë mirë. Pak i lodhëm prej rrugës, pak i ftofun, po mirë. Po besoj me më pak emocione, se sa keni qenë pana zbulimit të shtatonës edhe pana udhëtimit që ju ka pritë për në Sicili. Po, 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 pa tjetër. Po, realisht kjo është një projekt i cili ka fillu tash e një vit më parë. Që që, si me thonë, ka qenë një maraton bukur e gjatë edhe ka qenë një projekt i cili është, si me thonë, konsumu vizuelisht në kontinuitet gjatë gjithë kohës, edhe është pa dyshim, është presion, është një ndjenjë e përgjithsis deri te zbulimi i saj. Kështu që gjithë shka ka shku si pas parashikimeve tonë, respektivisht si pas horës e Skënderbeut, të cila ka qenë edhe barë se ki projekt, dhe të ka qenë një ndjenjë, e veçan ka qenë një pritje madhështore nga vladëri tonë në Arbresh. Pjesëmarrja ka qenë bukur e madhe, do të po flasim për një qytet prej 7000 banorëve dhe ka pas vizitorë prej gjitha trevave, jo vetëm mendoj të trevave shqiptare, por gjithandaj botës, do të edhe madje edhe prej Australisë lart ka pas participuar. Kështu që unë falenderoj për zemërtisht qytetarë, banorët e Horës, Arbresh, me theks veçan kryetarin e Horës, zotë Mosario Peta, për mikpritjen shumë të ngrasë të vladëmore të cilin ata na kanë dhuruar. Po e shohim edhe videon e prurimit, shtatorja e mbuluar me flamurin ku që zë, që po shpalloset dal nga dal për publikun. Qysh keni kalu, zotri Muriqi, kush ka qenë pjesëmarrës nga Kosova, nga figurat e njohura shqiptare? Po, musafir të Horës, sta e përketa anës, shteti shqiptar ka qenë personi numër 2, dhe të prye parlamentarja, për deri sa nderin dhe respektin matë matë Arbresht për pjesën tonë ja kanë lënë, të me thonë, venin atë ullësin e nderit, ja kanë lënë pikrisht djallit komandantit legendar Luizim Jashari, i cili në ka bërë gjithë, në ka prejkë, realisht gjithë, ka pas një, në thamë, një pritje jashtë zakonisht emotive për personalitetin e tina. Shë që ka pas figura më të tekë gjithë mena, kryetarë komunash, ministra, etjere. Po, si ishte takimi me Anë Bneshët atje në Itali, po në përgjithësi edhe me gjithë shqiptoanet, në qenë se fatë ka pas shqiptoan nga gjitha trivat, ndryshme kudo që janë jashtë madje edhe nga Australia e Largët? Po, takimi ka qenë shumë ngrohtë, ka qenë shumë vlazëror, për mu ka qenë hera e parë në të qenë të Itali, edhe për shqiptoanet ka qenë shumë impresionuese. E kom thana dikun tjetër, unë atje kom gjesti, me thana, copza të qytetëve tona, dhe të qytetëve të një punë e Gjirokastrës, ose Krujës, ose madje dhe pejsazhi, ku janë vendosë, dhe të Arbresht, më asocian të shumë në këto pejsazhet malore tona. Gratësia ka qenë tjeshtë, është një komunitet i cili mënyrë fanatike, ka ditë me rujt identitetin e vetë, gjuhën e vetë, apo gluhën, që ka ta e qujnë, që është një arbërishtë arkaike, kështu, e ka rujt tradita, zakone, dhe mu shprejkë shumë zhargonin popullor, mu zemra malë, me të bëha kërë ishishe në veshjet komtarën, cilat sigurisht zhjytën thellë, historinë dikun 500 vjetë vjetra, cilat ata njërë fanatike i mbajshën. Të që
përshtypjet e mia kanë qenë breslonce. Unë këshilloj kushdo që ka mundësi për me vizitu pakte një herë Motelen, dhe të letë shudzëm dhe të atë mundësi dhe letë ta vizitoj pak tjetër Horën Norveshme. Me Sicili perspektivisht ofër palërë. Po, zotri Muniqi, ishim dojlë pak edhe tek procesi i punës. Po. Në dhe tek zbulimi shtatunës, pa dyshem që ka pas gogja sfida edhe punë të palërë shme nga ju? Po, pra në thashma herët, punimi në Arzgjil është ekspozu shumë herët për mes videot kanë dojlë tashe një vitë ma përpara. Edhe, si me thonë, pritjet e njerëzve kanë qenë jashtë zakonisht mira, e kanë pritë njërë briljante, edhe është një punim të një pesëm një të me përgjësim matë marë profesionale në bëmë puni jashtë zakonisht mirë, aqë ma shumë për taj kërja shtojmë to edhe vendodhin, të cilin tashtë të ta ketë e më prietësi dhe të në horën në të tashtë. Për që proqeti skulptura është një arti cili është përdalim dhe temi prej të në medjume dhe tjera është punë, tjera është paksa dhe fizike, është e zhurmshme, e tjera tjera dhe kalla në për fazat ndryshme. Aja që ju përshkjet një atje është për faza finale, është faza e bronzës dhe tjerat ju përket juve dhe të ma puna artistit përfundon në atë moment kur zbulohet. Zotri Muniqi, ka rame me shëtit pak me vizitu Sicilinë, apo keni qenë veç për Perurema dhe jeni këty në Kosovë? Jo, nuk ka pas linje direkte, realisht për Palermo, e Hora është afer Palermo, së kështu që mund të ashtë me marë linjen për Katania, Katania është nanën këtë kundër të Sicilisë, dhe kështu që me vetur, që me thanë, mu shprejnë qargonin popullor për gjysë i kompru Sicilis dhe kompa në tëtë ne jemi artista, ne jemi romantik, pakpi natyres e tjera tjera, të që dikon të ato primzimet. Dhe po, pa tjetër, e kom vizitu Sicilin, dhe tëtë Katania, Palermo, pastaj Shatra, përreth Palermo, e tjera tjera, dhe përshtypet janë breslënste. Po. Po ajo që fa në është abi është pikinisht janë anëbënesht, atje e cilët kanë arritë menujt ndjenjën e Shqiptanisë dhe ndjenjën komptoane, kanë të regu se cili ka qenë nështë ajo arsyeja ose cili ka qenë nështë shkaku, që shkanë arritë ata menujt këtë ndjenjë edhe me përcjela të brez pas breze, pa bashkësishë nuk bën jetë asë Shqipëria, asë në Kosovë, asë në trujet Shqiptane. Po kjo është me dhërtet, është e qudishme, ne kemi mërgatë edhe tjetër, edhe me përvendit tjera, dhe, si me thonë, kanë shkumë pasë 2-3 generata, edhe kapre atyne që janë nastimilu, kemi edhe arbresh në vendet tjera, janë vendishëm për identitetin e vetë, po kësë për shamu, ka mundësi që është një pjesë për kremalë, është në Kroaci, janë vendishëm që janë arvesh, mirë po e kanë humë të në të angjuhën. Për dalim prej arveshve të Italisë, respektivisht, sëpse ka dhe në Kalabri edhe në Sicili. Në Kalabri ka shumë a shumë, po muna mirë, po kënë Sicili konsiderohet si epicendra e tyre. Shtu që është ndjenje veçanë, nësëm në mendejt me ti kafe, me pleshtë të tynë, me ato plakat, urimet e uratat, të cilat i kom pranu për i tynë, kam ba mundi, jeshtë zakonisht mirë, adhe në figurativisht mi po që i durët disa plaka, për vetë faktin se figura së këndërbejë dhe të tërar breshtë, është shumë a shumë sësa, për shemën ne që shë e shojmë si kryeherojnë tonë, ata jepin, si me thamë, edhe një impact religios fetar, ashtu, edhe ndërlidhin dhe të tëpse angelin brojtës i Horës Arbreshve është Shëngjergji. Dhe bojnë i farë ndërlidhish me pesën e Shëngjergjit. Realisht, atë lindja e Kastriotit është pikrish në datë, shtu që për ta, mësëm është Zotit, po konceptohet edhe ruhet të
shihet në sy pënë në atë mënyrë. Kështu që është për studim, dhe të tonë nuk këtëzaj për me gjukuna drejtim, veç tjeshtë është krenari, është mburi, është një shambull, më ndajon e mirë, për krejtë mërgatën tonë, për më institu dhe më mundu që prezat e arshëm tjeshtë më shruhen, apo më së asimilohen në shëshrit të cilat ku dhe që atë jetoj. Nësa është ka ndi tashe 500 vite me rujt gjuhën, me rujt mitrujt zakone, traditat të tjene, uroj që këtë gjithë ndodhë edhe me pjesën tjetër shqiptare në për vendet e gjithandej ku dhe që jetojnë. Është për të vërtet për të mahnit. Një detaj tjetër që është komentu zotëri mëri që sa i përket shtaturës, ka qenë dhelpra që është në kroahuan e Skënderbeu. Qëfar dhe me thënje ko ajo? Po forma anatomike, nëse shi që një pak me vëmendje, të forma e dhelpnës është ndryshe, është kjo pjesë e ftyrës është ma e ngushtë, dhe i pra është ma të pulakën, është ojtë realisht, nuk është dhelpra. Edhe këtu ka pasë, si më zonë, reagime të njerës të base nuk i kam pasë të misionat që i referuam të e shtatore, cilat i kom pasin kontinuitet të tashe një vetë mrapa, edhe për ta ka qenë pak sa e qudeshme, sepse nuk janë mësu me pasë, këndër bëjmë këtë ponë, këtë mënyrë, jeshtë e këtë një grupi njerësve cili nuk mundet me dalë për 4 orë, të është imbyllu në atë guacën e vetë dhe është një shablon apo që eksiston për imazhin e tina, për imazhin e kastiot dhe pasaj kure prejkë ato kryon pikpytjet shumë të aftë që ajo është ujkë realisht dhe ndërlidhja e ujkut me neve është shumë e lasht kisha me tanë është të tiku jonë i lirë mareme ka bo një përshim jashtë zakonisht mirë për simbolikin e ujkut. Por mos me zgjatë shumë, është një simbol joni, për t'i vjetër sa vetëna, është kulti ujkut, dhe ujku është simbol i disa principatave të familjeve tona arbrore, në tekst dhe tanë t'i balshajve, në krahina, në shumë krahina tona shqiptare, ujku t'i referonë si shpata e Zotit, edhe kjo me automatizm njërë estetiko-simbolike, bon indërlitë dhe të Gjergj Kastrioti ka titullin zyrtar për i papatit si atleta Kristi dhe si shpëtimtari i civilizimit përëndimor. Që në gjuhën figurative është e mbëdhjet dhe të gjitha e historie e lartë, cila dhe të tysh prej Apollonit, si kryes boti i Trojanve në këtë rase, Trojan të dardante në temelus të Trojës, të tëtë si zoti i djelit, zoti i dritës, i cili edhe është e ka dhe njënë për emra e ka, është i mërtu me emën të ujkut, të tëtë, dhe të tonë edhe është bartë, është të tërë. Ideja ime ka qenë me bartë, përveç simbolikës dhe, si me dhëmë, ato që është e ndërlidhën me përkrenare në tina, e që ka të bojnë me mbretin pira dhe të të konfjallën për dhin në përkrenare, që lidhët direkt me pirën, pasaj me Aleksandrin e madhë, respektivisht me Lekën e madhë, mos harrojmë se Skënderbeu është i emërtum në emën të Aleksandrit në verzionit turk, dhe të Iskender, quhet është emri Aleksandrit. Kështë e ideja ka qenë që mja vendosë edhe këtë pjesën tjetër dhe cila zhytët tërë në lashësin tonë. Edhe bënë mundi mirë, do të thotë, është ja shablonit, unë mendoj që është duhet skulptori për me artistit, duhet me svindu standardin në kontinuitet, për ndryshën nuk ka artë, nuk ka regresë. Shumë letë kishtë me qenë si kur me marë imajët eksistuse edhe me punu mirë, po aja ma, aja veç është një kopje dhe nuk ka ndë një rëndësi, nuk ka ndë një, nuk ka ndë një peshë artistike, për dhe resa e kopjan. Që unë e kom qenë shumë i kujdesu, dhe qëllim jem ka qenë me qenë sa ma e papame, naturisht një rujtë ato tiparet e tina që i ka.
Në rregull. Zotri Muniçi, fare në fund dëshëm të ndalim edhe tek disa polemika që kanë qenë në rrjetet sociale që përbesoj që keni pas rastin me IPA. Ka qenë pikrisht ish kryeministri Sali Berisha, i cili ka akuzuar se faktikisht punimi juaj është një pushtrim antikombëtar dhe madje ka akuzuar që fytyna e busit në fjalë ngjan me pamjen dhe fytynën e kryeministrit aktual të Shqipërisë Edi Rama. Si komentoni ju këtë si autor i punimit? Besom në këtu janë abuzime. Imazhi Skënderbeut këtu frizohet për mua ataku dhe të kundërshtari politik. Besom në këtu me përgjithësi matë madhe si më thonë, intelektuale, qytetare, nuk janë gjenë më marë me këto kritika. Dhe të të absolutisht, une kom qenë rrugës edhe nuk kom pasë, si më thonë, qasje për me pa që ka pëndodhë realisht me këto kritika. Qatë dje, kom qenë pak ma e lirë, kom hy, edhe një pjesë e popli tonë është i qëdiqën, dhe të dinë me nuk e di, unë e mendoj që është, nuk e meritojnë arbresht e Italisë e trast më shfrytzu për inatet politike të cilat ekzistojnë atje ose këto e tjera. Thjesht, nuk janë vjen me diskutu. Po, ndryshta e ka zbe edhe emocionin që keni pasë dhe atë ndjenë e knasis gjitha këto. Po, pare nuk. Pari mishtë Amerikanë thoi nuk ka marketing kesh. Oshtë e ullët prej botës, prej politikës kesh a ka ndodhë dhe nuk e zbe. Unë e kam me djetra pesëm një, kam me përgjësin matë madhe, muni me vrejt dhe të dhe faqen ti me pasaj edhe faqen tjera në momentin kër është publiku shtatorja. Momentin kër është publiku është i ka tashe një vetë, egzistën një video edhe ka të me djetra mija, jo me qindra, po me djetra mija klikime, si me thamë, tekste, mesajë, e tjera dhe në asë njënën për të në nuk përmendet kërkun figura Edi Rama. Ka është një moment ka qenë personi numër 2, i cili ka qenë këtë rast musafirë, i Horës, e cila dhe një zoj shumë edukume, shumë enderume, unë nuk e kom njofë ma herët, e cila ka bo zbulim, dhe pasajnë pre ati momentet dhe si duke të fillu kjo atakimi që në këtë rast nuk sulmohet Skënderbeu, po sulmohet tjetër kush. Pos parëndësi, dhe thëtë ma herët është konsumu dhe nuk është përmend muni këto me vërtetu dhe vetë, nuk në asë një verzion, kërku nuk është përmend Edi Rama, edhe është të qëditë. Momenti kërë zbëllu, reagimi ka qenë, aj që ka qenë, pasaj simpatizantët e tina shojnë mrapa tina dhe kështë përpëjnë. Po ndështë adhe mundet me qenë do një nësime, me qenë se anë intervjistën që kemi pasë dhe më endin keni të regu se pa në gjdo punimi tuaj, faktikisht është një pun e gjatë që përnet artistin me hullumtime, shkrimet ndryshme, ledzime, rrëth figunës për cilën ka me u punu. Po pa tjetër, është të tyre cilin do artist, dhe të kërti referosh figurave të të tëmë historike, du të me marë informata. Në rrasin e Skënderbeut kemi qenë, ka qenë pak ma e lesë, kemi shumë informata për ta, edhe, si me thonë, kemi trashigu shumë vepra, qoftë, grafika, piktura, skulptura prej kolegëve. Dhe se cili prej tyre, po që se keni vëmendje, nëse i analizoni, se cili prej tyre e paracet në një vërzgan të vetë. Nuk eksiston një unë një Skënderbeut që është, si me thonë, i njëjtit, ndryshe ka po Paskali, ndryshe ka po Letemi, Paco, ndryshe ka po ajtjeti. Edhe kjo është nësoazat të mbrana kornizave të lirisë artistike të cilin do duhej ta kërë se cili artist. Shtu që kjo është Skënderbeu njëra, që është unë e kom po, edhe besëm në, e thëmë përgjithësi shumë madhe morale, profesionale, njëna shumë trenarë, për vetë faktin se ku është. Ku është vendosur, atje arbreshët janë tashma heret, për ta është figurë shumë ma e madhe sësa, si me thamë si kryhe eroj, dhe po që se nuk i kishkallu standardet e tyne, e
e të mos harrojmë se shumë prej neve, si më thonë, nëse kthehemi mbrapa 100 vite, po thuj se Skënderbeu ka qenë harres, nëse flasim për Skënderbeun tonë ose temin. Jo, pikrisht Arbresht, cilë të ka rujt kujtimin për to. Dhe nuk besoj që Arbresht kishin me liju një Skënderbe i cili nuk i përmbush ato vizionet të të në tjesht, e trajtëshin si zot, kështë me tonë. Kështë duhet me shku atje për me pa punimin dhe me pa emocionin të cilin ata ja kanë dhanë për e vështë kërështimin, që më bënë mu munimin. O përkondër krejt komenteve, zotri Muriqi, ne edhe njëherë të urojmë për punimin e magnetshëm që e keni kriju. Edhe i ftojmë gjitha ta me shku dhe me pa nga ofër punimin e juj, cilin do dhe në Italinë, Sicilinë, Hortë të Arbreshëve. Pa të shumë ata që kanë mundësi. Ata që kanë mundësi pa tjetër. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë për kohën.